ndonjë komunikim keni tentuar me zotin Berisha? Ose pasi keni bërë publike edhe këto zotin Berisha kam komunikuar ai ty kontaktoi unë kam komunikuar për hir të vërtetës, kam komunikuar rregullisht me zotin Berisha me mesazhe. Kam marrë përgjigje shumë pozitive dhe për hir të vërtetës i kam ndier efektet e veprimtarisë së zotit Berisha. Sepse me njëherë më kanë thirrur eksponent Partisë Demokratike dhe më kanë dëgjuar për shkak të ngarkesës që ka patur për hir të vërtetës, unë nuk kam patur mundësinë që të takohem me zotin Berisha për çdo problem, por jam i bindur që materialet e fundit që kanë shkuar, edhe materiali me shkrimi imi që kam denoncuar procesin në Kamz, edhe materiali që ka shkuar nga zoti Doxhani, por ne disponojmë edhe materiale të tjera që ne i kemi dërguar materiale shkresor, por ne disponojmë shumë materiale të tjera kompromentuese. Them që jam i bindur që së paku do merret në analizë. Po, nga gjykata, nëse kjo është diçka e qëllimshme zoti